Studentët e Universitetit të Korçës kanë hyrë në ditën e dytë të protestës së tyre, ku kërkojnë për gjysmimin e tarifave të studimit për nivelin bachelor dhe master, përmirësimin e kushteve të konviktit dhe përfaqësim më të madh nga radhët e studentëve në bordin e administrimit të universitetit. Edhe pse kërkesa e tyre e parë që ishte heqja e tarifave për provimet e mbartura u plotësua nga Ministri i Arsimit duke ndryshuar VKM-n që ditën e njëjtë, studentët janë shprehur se do të vazhdojnë protestën deri në plotësimin e tre kërkesave të tjera. Edhe njërë të gjithë studentë të ndërruar të shqeni, paracisën dhe njërë tre kërkesa të mbetura. Për gjysmimi tarifës të studimin në programet bachelor dhe master, në portin e administrimit të universitetit këtë përfaqësues nga studentët, si dhe kërkesa e tretë dhe e fundit për mirësimi kushteve në universitete dhe konvikte. Protesta do vazhdojë derisa këto kërkesa të plotësohen. Protesta ka vijuar deri në orën 11:00, ku studentët me pankarta në duar dhe parulla kanë marshuar nga sheshi universitetit për në bulevardin Republika dhe pedonale në qytetit. Kanë qenë të shumta forcat e policisë që kanë ndikur nga larg protestën me qëllim mbarvajtje normale dhe pa incidente.